Përshëndetje gjithëve, mirë se erdhët te kjo video e re. Jam në video mbas 4 muajve të pafundme, jemi duke bërë një video të tillë. Kam bërë shumë shumë video, po këtë nuk e keni parë. Do të bëjmë Rebirth 1 dhe do të luajmë me shqiptarët 2 që një kohë absolute. A më merr Shqipe të gjithë bëjnë sub Glendit, haha. Normale pra. Vetë se problemi është jam Roeli dhe po bëj video. Shumë nice. Ma merr një se do bëj Rebirth dhe ma kthe. Nëse do një video duke prezentuar base, një base fenomenal, bëni like dhe subscribe, shumë 4000 suba, e falimderëm vini në çdo video, e falimderëm vini në çdo video që do të shohi, ma merr këtë, prit, prisni, çuna dhe goca, ma kthe, se më duhet. Ok, mund ta marri. PLZ. Merë lale. Qofse bo scam zë. FLM, ok, nuk bëri scam. Nuk e di, nuk po hyn asnjë shqiptar tjetër. Unë bëj që invite. Oh, sorry. Oh, merre. Dhe një herë. Se harrova me bo rebirth. Tani 1, 2, 3 bëjmë rebirth, çuna. Këta vjellin e rebirth. Ha. Bëra rebirth, çuna. Për rebirthin e 10 a 11 i du 100 like të kjo video. Besoj se i bëni, sepse po bëj video ditë për ditë, veç për ju. Ore, e njeh Glendin ti? Po, e kam. Gjithë kurioz ku o Glendi është, sikur na ka lënë, o vllai, sikur ka hik me në shtet që s'dim. Po mua, a më njeti? Më nje. Nice, më njeti mua. Nuk e di po, shumë i vartë, po s'futet kërkush, bruda. Mi do ishte me fut vini me falenderu një 500 herë. Ta ka bo për mua. Jo! Okej. Nuk një ka mu, bruda. S'do ma merr të mëndja. Jam Roeli, bruda. On top. Ku ka si mu. Gjithsesi, unë jam rikthy me video. Kjo ka rëndësi dhe shumë shumë nice. Video e tillë që kemi 4 muaj pa e bërë. Dhe unë ndihem shumë mirë kur bëj video për 3 ditë video ri. E di, gëzuar dhe ju që po e shikoni këtë video dhe kushdo si keq, si i mirë, si më ka inat, si s'më ka inat, gëzuar dhe një vit sa më i mbar në jetë. Faleminderit, e di që jam perfekt, po FLM i përshëm i urojmë rojmë të gjithëve gëzuar. Normal që gjithëve pra. Ha, po Glend do luaj me ne? Po jo se ma nxive jetën. Nuk jemi të po pyetje për Glend. Okej, jemi duke folë për diçka ku e ndalova videon dhe nuk e di që të bëjmë më. Okej, sa thash direkt radioaktivi lale. E njeh neutrale, jo. Po më ka marrë sen. Hajde North Pole. Hajde me. Hajde hypim, hajde hypim. Hajde me që erdhi. Okej, çuna, derisa të rrisim, shihem. Nice, hypim në tren. Shikojmë se mos po na bën dikush join. Dhe direct block. Okej, 2x lagu, nuk e di, ndoshta e ka rokthit në spin, po ja. Okej. Merë. Okej, ti bëjmë grab, shpejt, shpejt, shpejt. Bruda, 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 nuk hipa se s'kisha internet mirë. Okej. Ne bona tre Porsche-ja, bruda, bona po Porsche-ja. Mos na han, mos, nuk i, ah, okej, okay, ato shkojt njëjtën gjë. Okej, okay, shpejt, shpejt, e çojmë dhuratën dhe shkojmë. Po, shif si pyet. Kush është më i madh, unë apo Glendi? Glend. Glendi të keqen vllai. Es, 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 es. Na fiksove, pse sa është ai? 14, broski. Po ti? 12, se ma nxit jetën. Jo po Glendi, jo po Glendi. Që jemi fiksu? E more. Vesh. Më në fund. O dak që na la këtu. Më shpejt, futja. O, festi blok, festi blok, mos. Më shpejt. Okej. E morëm festi blok, unë GG. Nice. E pra, e... A, mi qenë nga vëtë. Dhuratat. Ai. Mos i hap. PLZ. PSL. Po, që na fik 1300. O, që na fik... O! 1300 ka. Ai! Ç'na fiksovi, bruda? Dak! Kam një 470. Po nejse s'flitet për këto tash. Ok, dolën ca. Mos i hap. O dak, në qofë se i hap, ja fus direkt blok, në gjëmu. Më shpejt, unë kam ëndër një private server. Edhe unë ëndër e kam pas, bruda. Të ndihmoj. Mos i hap dhuratat se blok. Qofë se i hap, bruda, ma futi edhe mu. Qofë se i hap. Një të bëj provë të hapi. Ok. PLZ. PSL. PLZ. Po, po, PSLZ. PLZ. Ok, janë të dhurata, janë të dhurata. Ok. Atë shëndje që ka për të morë capi. Qa së ndodh? Ok, qa së ndodh përse ti e të ke pa këtë video? Ok, morëm një qind cop. Mos guxon të hapësh vlla, mos guxon. Përndryshe. Ok, shishu se mori. Se për këtë kam nejt aty. Nice, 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 nice. Ok, 100 të tjerat. Edhe 100 të tjera. Jo. Jo. Ok. A, ta kishte hap këtë. Qa fati, ta kishte hap më mirë. Po ec. Idhmër? Ok. E morëm, hajde dhurata tjetër të bingo. Aura. Dhe i herë atë. A hiku drenusha, vllai? As pas më dhuratë më duket. Je, 999 plus euro. Ikën dhuratat, ka ardhë lagu, ka ardhë bora dhe ca lule bora. Ok, shpresim 100? Jo, 50. Hajde 100? 50, ok. Do me 50 plus 50 bashkë. Ok. Hajde. Hajde, Aura Moments, hajde. Ok, open. No, no. A, më nënë një këmisha. Pse duhet të jetë kaq zor? Do hap dhe një gati gati çuna. Ta bëjmë spawn. Se mi gjasme. E ble me Robuxa. Mos e merr. Shpresoj ta kapi një mutation. Da kjo të më shkrujt më unë për vate, që? Vi me fik blok edhe të shpresën tonë. Ok, besoj se do e marrim. Hajde, bruda. Gelën të u fut kështu, ok. Ok. O, doli nga lojka. Një, dy, tre, euro. Oh my God, oh my God, oh my God. O, zot. Po! Triblito, tralaleritos. Pse? Pse duhet të kem këtë lloj fati? Boni një shqiptar join. Që ka join për vetë. La vacca preso prezentat. A nonën, shi si futen veç me pa me vjell. A nonën. Futen me pa kam në gjë të mirë, e? A nonën. A nonën në me i marrë shkelma me këto shqiptar. Nuk ka shqiptar në botë që s'ka bën erë scam. Edhe ju që shikon youtuberat mi, ata Ulando, ju bëj diss gjithëve, sepse dhe ju bëni skema. Unë se e pranoj, se pranoj që s'kam bërë erë scam për vete, kam bë po, para 20 vitesh. Fakt, skema vetme që kam bë, ja kam bë shokut, nuk ja kam bë as fansit që se njoh bile, edhe shokut që e njoh ja kam bë. A kuptoni që unë jam i vetmi që s'besh skema, bruda. Ata Ulandi e ka bë një skem, do thuni ju si, një gocë. E në mos flasim për muhabetet e YouTube-it shumë muhabetet, sepse kaq ishte për këtë video, bye. Dhe shihemi videon tjetër, like, subscribe, një like dhe bye bye.